ndryshe. 90% të njerëzve, të inxhinierëve që kanë qenë në grup me mu, në kanë qenë për fshatit. Po. Dëgjë, na e nakon, nuk e nakon në shoqëri patriarkale, në të kalumen, në qofë se këthejmi në vitet e 40-ta, 80% shqiptarve kanë jetu edhe të Evropës e besa, kanë jetu jo në patriarkalizëm. Unë e lexoja një ditë një fakt shumë interesant, ku dinë 1974-ën, femrat nuk kanë pas drejt të votojnë në Zvicër. Do më ka qenë një anti qytetari, mos me votu është e drejt, ose thonë ndryshe me votu është drejt fundamentale e individit, nuk është në regullë kështu. Po, do t'isha këtu në fshat, edhe unë i kësha inkuraju në kush do që nga të gjënë. Nuk ka arsye me thonë unë pelo fshatin edhe po vinë qytet edhe tash t'i kumë kuri kërit problemet. Jo, unë mendoj këtu tash fillojnë problemet, sepse qyteti është një hapësir shumë e kufizume se fshati. Pastaj, ti nuk je ma pak përgjithësi pse jeton në fshat në raport me dikonin që jeton në qytet. Absolut jo, gabim shumë e madhë. Shumë gabim e madhë është. A ke ndryshu, do më thonë që është e profesionit, e jetës e publike që e bënë, a ke ndryshu me njerët, me refin, me shok, me meq, me dosa, apo i njëjtje? Në qëfar aspekt e ki pjallë? Po, tash njëri ndryshon në të të arinë në pozicionit të ljarta. Jo, dëgja. Se më ndjej besë që një pjesë të mirë në 70 e ki në Kamenica, atje e përshu që... Jo, nuk kam asni shok në Kamenicune. Okej. Edhe krejt jetën teme, nuk dija dalin dhe tërë në një mbledhë që i këmë konë nga një cënë. A në fshatë shkoj shumë shpesh, i marë fmitë, shkojmë atje, bojmë grill, kemi tokën që na i kalon baba. Mirë po, jo, nuk e kam në logikë tjetës, asë barem tjetës, asë njëherë me ndryshuë, bile për kunder asaj mundona me konë ma modeste, mas nej, së po di, nuk është një farë, ku me ditë qka rritje jem, ja. Unë e këmë kërinë një fakultet, një master. Kemi bo dhe disa projekte në për Prishtinë e Kosovë, si që është rruga B, rruga C, është projekt për durve tona, po është rruga prej fshatit Milashev deri në Mitrovicë, pastaj Mitrovica për 7 vite ka arë për durve tona, Skëndëraj Drena, Skroni Mretit e kemë bona, pastaj e kemi bo Prizrenin komplet, pas të e kemi bo këllin gjako komplet rrugën, diko na fërsisht 2-300 projekte, nështë am rrinë ma shumë se 300, pas të e kemi bo lungëmorin Shqipëri, ku ka bo fërshatë dhe rama me projektonin, pas të e parkin gje 3 vite e fundit tashti me sinalizim, edhe me ministri, edhe me komunën e Prishtinës, i kemi kry krejt, pas të e kemi qenë task force të Prishtinës, kemi kalu në për disa sfida, mirë po, jo, asnihere nuk më ka ndodhë kjo.